Bankat në vizën një edene, planen bank kanës me në vizën dhe kokën, që mos në randë një betanë, se në shka së falë në kanësë ka qërë. Stërvitje shkollore në rast të tërmetit në shkollën fillore Selami Hallaqi në Gjilan. Viti 2013 shënon 50 vjetorin e tërmetit shkatrues të Shkupit të vitit 1963, cili ka lënë pasoja të rënda edhe në Kosovë. Sot, Instituti Sizmologjik i Kosovës është sektor në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik në Departamentin e Minjerave dhe ka mungesë të kapaciteteve. Fëmijët në shkolla nuk janë të trajnuar si të sillen gjatë një tërmeti. Stërvitjet shkollore nuk ushtrohen dhe mungon iniciativa nga niveli lokal për të ushtruar këto lloj aktivitete të gatishmërisë. Komuna më rrezikuar nga tërmetet sipas hartës së rrezikut sismik të Kosovës është komuna e Gjilanit. Me 5 vjetor 2013, në ditën ndërkombëtare të vullnetarizmit, UNDP, UN Volunteer, Save the Children dhe IFRC në bashkëpunim me Agjencinë e Menaxhimit Emergjent, Ministria Punëve të Brendshme, Kryqin e Kuqit të Kosovës dhe Komunën e Gjilanit, organizuan stërvitjen shkollore në rast të tërmetit në mënyrë që të mbështesin Komunën e Gjilanit në ngritjen e kapaciteteve për të ballafaquar me fatkeqësi siç janë tërmetet. Përveç punëtorive përgatitore që janë organizuar për mësuesit, punëtore teknik të shkollës dhe autoriteteve lokale të menaxhimit emergjent. Policisë, zjarrfikësve, shërbimeve emergjente mjekësore dhe ekipet vullnetare reaguese të degës së Kryqit të Kuq Gjilan e të tjerë. Një skenar specifik është punuar për të përfshirë të gjithë faktorët e menaxhimit emergjent në ushtrim, secili autoritet zyrtar ka pas rolin dhe përgjegjësinë e tij gjatë ushtrimit. Planet e evakuimit emergjent, posteri informativ për sjelljet e nxënësve në rast të tërmetit dhe zjarrit, broshurë për fëmijë, aparatet për zjarrpikje, to janë disa elemente të gatishmërisë dhe menaxhimit emergjent, me të cilat është pajisur shkolla, si elemente të domosdoshme të një objekti shkollor të sigurt.